Ndërkohë, mbrëmjen e djeshme shënua një tjetër aksident në superstradën Lezhë Milot, një prej akseve, le të themi, një prej akseve ku shënohen shumë viktima për shkak të asaj rrugë që ne kemi trajtuar shpesh. Si ka ndodhur aksidenti i djeshëm dhe cili është personi që ka humbur jetë? Po, në fakt, ka qenë një aksident tragjik i cili ndodhi mbrëmjen e kaluar në superstradën Lezhë Milot në afërsi të kryqëzimit të Treshit me një bilanc një i vdekur dhe një i plagosur. Viktima është identifikuar disa orë pas aksidentit dhe sipas policisë është shtetasi Bledi Sokoli, banues në fshatin Gryg Manati të Lezhës, 40 vjeç, i cili po lëvizte në njërin prej automjeteve të përfshira në këtë aksident dhe përpasoi goditja ka qenë fatale, pasi automjeti u përmbys në rrugë me të cilin udhëtonte viktima, duke shkaktuar vdekjen e mënyrëshme. Ndërkohë që në këtë aksident u përfshin edhe dy mjete të tjera, drejtuesi i njërit prej të cilëve konkretisht shtetasi AR 23 vjeç, drejtuesi i mjetit tip Ford, mbeti plagosur dhe po merr mjekim në spitalin rajonal të Lezhës. Fatmirësisht ndodhet jashtë rrezikut për jetën, ndërsa drejtuesi tjetër fatmirësisht nuk ka marrë dëmtime. Ndërkohë që duhet theksuar fakti se shkak për këtë aksident, paktën nga veprimet paraprake, bëhet me dije se është bërë automjeti tip Opel ku udhëtonte viktima, ka kryer një parakalim të gabuar duke goditur të dy automjete të cilët i vinin përballë, më pas është përmbysur në rrugë duke shkaktuar vdekjen e mënyrëshme 40 vjeçarit nga fshati i Gryg Manati i Lezhës.